Miri e bra, ndërkëngëtare të më të dashura për publikun shqiptar. Krahas muzikës, aja vazhdon të jetë shumë aktive në rrjetet sociale. Miria ka kohë që nuk ka sjellë një këngë të re. Mirë po, me postimet e saj, gjithmonë mban afër publikun e saj besnik. Muaj më parë, ajo është bërë edhe vjerë, pasi fejoi djalin e vetëm, Platorin, duke organizuar kështu një ftesë të madhe. Kurse sot, Miria ka vlikuar një fatet e realizuar vite më parë, me grim interesant rrësive, Miria duke i kaq bukur edhe atëherë. Nga arkiva ime, ka qenë përshkrimi që Miria i ka vërë kësaj foto.